E pastaj do të përmendim një hadith i cili është hadith i çuditshëm. Është hadith madhështor. Shpërblimi i tij është i veçantë dhe ky është përgzim prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në një hadith që e transmeton Ebu Davudi me zinxhir të mirë dhe dietarët disa e kanë llogarit hasan e disa prej tyre sahih, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Men ghassele jaume l'gjumuati wa gtesel. Kush lahet në ditën e gjuma dhe pastrohet. Këtu djetarët kanë komentu, disa kanë thonë, kush elan kokën edhe trupin. Disa kanë thonë, kush lahet edhe pastrohet sa ma mirë. Disa kanë thonë, për ata që janë martuar, kush bëhet për të lajt e mandej lahet. A këta janë komentet e djetarëve. Kush merë gusel në ditën e gjuma. Pastaj, u e bekera u e bteker, dhe shkon në herët në gjami, dhe ec e nuk hyp në automjet apo ndeve që i kam pas ma herët. Ec edhe nuk hyp, normal nëse gjami është afer. Pastrot merë gusëll, shkon në herët në gjami, ec rrugës edhe nuk hyp, u e dëna minel imami, festemea u e lem jelgu, afrohet afër imamit, sa më afër, sa fi i parë është më i miri, sa më afër imamit, dhe dëgjon dhe nuk bën zhurm. E pastaj, kanë lehu bi kulli khutuatin, amelu senetin, qiyamuha wa siyamuha. A ky është një shpërblim i veçantë dhe i rallë dhe shumë i madh. Thot sallallahu alaihi wasallam, për çdo hap që e banë, rrugës për në gjami, për gjdo hap që e ban, ka shpërblim sa një vit, agjerim edhe namaznate. Për një hap, shpërblim sa një vit, agjerim edhe namaznate. Sa hapa i ban ti? Ndoshta i ban 100 hapa, mas pak ti. 100 hapa sa 100 vite, agjerim edhe namaznate. Po 200, po 1000, a sa ma shumë që ti ec rrugës për në gjuma, me gjitha këto që i përmendëm, shpërblimi është ma i madhë. A kjo është një hadith i veçantë dhe i rallë dhe shumë i madhë. Dhe shpërblimi i ti është i jashtëzakonshëm. Edhe njëherë, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kush pastrohet në ditën e gjuma, dhe shkon në herët në gjami, dhe ec e nuk hypë, dhe afrohet afër imamit, dhe dëgjon dhe nuk banxhur, nuk flet, e ka shpërblimin për çdo hap që e ban, sa një vit namaznate edhe agjerim. A shpërblimi është i rallë dhe i madh, andaj ta mbaj mend dhe të mundohem të arrim këtë shpërblim të Allahu subhanahu wa ta'ala.